Kjo është Shkurte Abazi, 33 vjeç, gruaja e vëllait të madh Shemsedinit. Nga martesa 14 vjeçare, gëzimi i vetëm që i ka mbetur janë këta 4 fëmijë. Ishte gjimnaziste kur u njoh me djalin që do të bëjë bashkëshorti i saj. Pastaj jemi feju, jemi martu, kemi kriju familje, 4 fëmijë, Besimi, Besjani, Besarti edhe Ilsa. Edhe ka punu në Shqipëri për me mbajt familjen. Në Shqipëri ka punu që, të më thonë, 13 vjetë i bëj martes për 14. Ka punu me pjesë tjera, me katalizatora. Katalizatora ka mora atje, ka pru në Kosovë, të më thonë, me Shqip. Çdo vjet edhe najna konë në Shqipëni ka ndodhë që 2 herë në vjet i na shku, në pushime. Edhe kemi nejtë non-stop në qatë hotel që ka ndodhë kjo, në Tropikal. Edhe vjetin e fundit që i na konë, që konë tërmeti, nashta e dini, një vjet për para, verës, dhe më thonë i ka ratë tërmeti. Kër ka qenë tërmeti, na i na konë pushim, edhe në qatë banesë ku jëmë konë, me të vërtet që konë edhe plasaritur banesa. Edhe shumë herë i kom thonë bashkëshortit tim pse po rrën këtë banesë kur ka kështu e qame, me po me ndodhë diçka shumë keq. Edhe do më thonë me frikë kom nejtë, edhe pse kom nejtë një 6 ditë se ma shumë s'ku mujtë, me nejtë s'mor nejke, fëmija nuk më nejshin. Kena nejtë me frikë. Unë e për veti personalisht kom nejtë me frikë, sa jo pa të mësu, jo pa të po dyqysh dur si ven i vetë si Gjilani që jena këtashtë. Për me kuptu, unë e kom kuptu që jem qu me nxez, edhe kom po që asë një thirrje në telefon se kam. Ora 7, 10 minuta unë asë një thirrje, mu para 7 dhe shumë herë, unë ka thirrë. Lajmet, kur për këshyri shpejt, unë ka dole e që është një tërmet i fuqeshëm në dorës. Edhe në atë moment jem hub, edhe telefonin më ka rënë tokë, s'kom dit as... Edhe e kom dit që s'mund më pas shpresë në të ndërtesë. Kër e kam pa dhe lojnë. Po i kanë sollë me 28 nëntor, në konë dita e flamurit Shqipënijës. Atë ditë kam bajt edhe Gjilani ditë zi. Jem konë shumë normal e stresume, po kam pas qef mi pa. Normal me pa ftyrën, se unë si fëmija, edhe fëmijën kom pas qef djemë, do me thonë e kam pa, veç vajza jo. Ka pas qef me rrekullu në marrë pak shpijen, 2 tin katë, se janë esën veç fëmija më rrejt. Katin e 2, edhe një jetë mesatare ka pas qef me pas. Nuk ka pas qef për shumë me pas shumë, se ka pas problem, ka thonë me qëta qka e kam u knaq. Ndërsa kjo është Zymria Hajdari, nusja e vëllait të vogël Isait. Shukriu dhe Daresi janë 2 trashëgimtarët e vetëm të bashkëshortit që iku për të punuar në Durrës e nuk u kthye dot më. Kur ndëqoj këtë djali madh që ka ndodhë që shto, kësë ka mu qëtësus disa duke qarë e të e lypë babën e vetë, u konë ti për keqë, u konë një ndjenjë shumë e keqë. Së mëj me përshkru atë ndjenjë, atë rishtim, atë mërzi që kemi pas në ato momente. U konë shumë e vështirë rasti. S'pa qku kohët e fundit pi 3 vite tek ne, nuk pa qku në Shqipëni, ka punu këto, do me thonë në Gjelan ka punu, këj ka pas edhe një placë hekurishtore. Për me hangër me pikur s'kemi hek, na kushtet i kemi pas, na kemi pas shamull nevoj për një shpia, bden një jetë me pas ma të mirë. Ka dosh me shku veç vetë që theke nëse ndodhë diçka, ma mirë, a bden dhe t'jemi një me dalë për shpi se me dalë të dëtë. Edhe për që të arsye, çdo herë s'ka ndosh me shku se ju ka dhimë vllai vetë. Po tani momentin e fundit, për një herë 2 javët e fundit, diskutum që apo shkojna vlla me punu, a i tha po vlla, pse jo, a dhe shkojmë bashkë, se ashtu kështu këto fort nuk kesh ka bëde punë e sene, e po të arsyeshme që me shku me punu atje, me pas fëmija një tardhë me pak ma të mire dhe me pas dikushtet pak ma të mire sa që i kemi pas. Edhe vendosën me shku bashkë, edhe qa ditë që shkoja, i vish natë nesit, vi që morrëm lajmin që ndodhi që kjo. Edhe Petira i vllai madh,
apo vjen nis, tha po që po vi, po bona gati. O që unë mëngjes, u bë gati, më ravdes, e fali sabajin, pa e fali sabajin nuk u nis, edhe shkoj deri te dera hymjes. Edhe këquni vogël, e tha, bab, tha, ku po shkon? Tha, babe, po shkon me punu, djali jam, edhe me punu shumë, me bapare, tha, më ta siguru jetën ty, djali jam. Edhe u kthy pimbra pa ardh, edhe i ka dush të 2 fëmijën, edhe sikur me di që do me ndodh diçka edhe që mos kthehet. Ardhi ka dush edhe ka nejt edhe me thonë shumë 5 minuta me ta, u qmall, edhe ditën e mirë edhe dol edhe ma nuk u kthy. Ma eron s'ki ku e qenë, shumë u konë eron, shumë u eron. S'moj as me përshkru, as me paramenu që na ka ndodhë qaja neve. Unë e kam shumë vështirë me pranu faktin që është qashtë, po më do këtë dyqy si mos më konë heq ashtu, si haleo është gjadë edhe pe priti më marrë të për Shqipnijës, dyqy s'po moj me pranu faktin që më ka ndodhë qaja mu. Gratë po përpiqen të jenë të forta. Dorëzohen vetëm kur fëmijët kërkojnë babain, që asnjëra prej tyre nuk e kthen dot më. Fëmijët e kuptojnë, djemtë sidomos e kuptojnë, edhe mojnë veti, nuk e përmend, do më thonë diçka, ama nuk e përmendi kështu që me mërzit mu. Kjo i modhi shpesher thot, mami ju mërzit shumë për babin, më ka marrë madhe me po babin, a shkojna e shofëm. Mama po t'ja dhe me shku nuk e shef babin, thot lutna mami jam qamë të vorë, du me shku të babi. Edhe në tani normal, apo do na me qu, e kur qëka tje shumë e kam problem, tani mi marrë mi pru të shpia. Nuk dojnë me ardhë. Dojnë a më nejtë të babi, jo. Këj voglin qiner, thot e shaf në ndër. Thot babi, boni forcën çdo herë jo me ty, kur nuk t'la vetë. Çdo herë kam u konë me ty. Tani këtë ke, një deta. A mama shkujnë edhe na të babi. Thash ju mami se na nuk mujna me shku të babi edhe ti kur dënë Zoti na merr. Është shumë rënd për mu, mëse po fsha kërkonin që drejtë na qyshina. Në më shumë pe kena vështirë. Për mu është shumë vështirë, por na temën do të mununa, do të buna e fort gure. Hatri që ty me 2 sabive, inshallah Zoti mi rrit, për ta do na më munu më bë e fort sigure. Edhe në tashtja me kna që mi kalon 2 trashëgimi tina, edhe ko munu e fort më bë deri në frymën e fundit mi këshyr, edhe më kujdes gjatë gjithë kohës për ta qysh është mas mirte. Do të mundona t'ja zavendësoj venin, më konë unë për ta si non, si bab, si vlla motë, shka do qovë që t'lypin këta unë më konë kratë ty me djatë. Gjder kam i përkëra, gjder kam i këshyr, deri në pikën e fundit, as edhe njerë s'ka mundapi tyve.